Një person. Qa sporti ka bërë, a ka bërë sport, si e ka Terezin me love? Kur të më shikosh, të më kuptosh. E kam i farë ide, po. E kam i farë. Sara, po ti vrapon bukur? Shumë. Unë pra dhe s'kam vrapuar këtu se do ju tërheq gjithve vëmendjen. Kam menduar ta ruaj për më vonë. Çfarë qefi, kjo ndjesia e flokëve të pastra në kurriz, është diçka magnifik. Unë me kisha dash të dilja pa make-up fare këtu me shapka, me pijama. Ja. Bravo. Do kisha dash çik vaj tani, çik boj. Vaj, rroba banje. E kam vajin, po e kam në zyrë. O, Stormi! Hajde! Ta kisha marrë vajin, se thua? Po jo, mi leje vajin. Ore, U ndrua pse prap nuk moza. Stormi në pishinë? Sepse nuk e ka racën e atillë. Prap u ndrua. Ciao, bello. Come stai? O Moza, sa herë që del, po e ngre nivelin e outfiteve, ë? Falë të tjerëve, më kam bo dhurata. A i ke vesh ti? Kaq, mbaroj. A do burrë me du apo me jetu, si e do? Me jetu. Po ti si e do, me du a me jetu? Me du. Me du, ë? Po ti mi? Me du dhe unë. Apo e du dhe me du dhe me du du. Ah! Mere me lëngë se grosha u maru. Mere me lëngë, tha se grosha mbaroj. Po. Bravo. A do burrë me du, a do burrë me jetu, mere me lëngë se grosha O, Agana, ve u pak maru. muzikë të lutem. A kam, bëj një dy foto tak tak që ti heq unë këto çizmet. Bom dhe i varg të ri. A do burrë me du, Mi a do bëj ca me jetu, fotografi ti mere heq me këto lëngë se çizme. Wow! Më ndaloni, ju lutem. Prit, prit. Doli për vrap ky? Doli për vrap, prit. Pa qa bohet, re. Prit, prit. Do heqim Prit, mustaqet prit. që në Po e shoh, po e shoh. Të lutem. Ajde. Fillo. Kuba si pupër. Ajde. Vazhdo. Ua! U O, Adi vetëm ti ke ngel pa tund flokët duke vrapuar. Pa tund flokët ndërkohë që vrapon. Jonida duket sikur mund të bëj një videoklip këto momente. Po kjo është aktrimi i Jonidës për videoklipin e radhës. Do fusi që këmbët. Opa. Opa. Sa i ftohtë? Ai, ndrim se vrapon ashtu. Ju nuk e keni ide sa i ftohtë që është ky Do t'i ujë. fus dhe unë këmbët, do atë ndaj vaj ushqyes. Jo, Po e jo. marr. O, Blerina, çfarë mendoje për vrapin e Indriti? Alamet vrapi. Po? Duket që ka vrapuar, po. Unë them jo. O Stormi, çka keni? Atëherë di të interpretoj një person që vrapon shumë mirë. Që këtu u trepa. Qosh, që ka zonë qarku. Mikrofon. Po pra, ta shie pash. Po hajde këtej, hajde. Ha? Hajde këtej. Këtu është zona VIP. O, pse më lek për atë zonën më. Aj se të kemi fut kështu me mik. Me mik? Po. Ua, sa i ftohtë uji, duhet t'i fusësh këmbët një çik. Ah, ah. Po e? Kjo të bën qarkullimin e Po, gjakut. prandaj Oh, futa. Hau, kush tha që është me ngrofje kjo pishina? S'tha njeri. Oh, jo, e tha një dje. Jo, që... Po t'jetë kjo me ngrofje, Jo, që e ka si me pi tre kafe. Ti loka. Uha. O, zot. Po të... Tu shku thoi gishtit madh, tu u përqafu me thojnë e gishtit vogël, se ka ftoft. O, zot i madh. Eu. Sa po futa komët e lumi shalës. Të syri kaltër. Të syri blu blu. Qa të bëhe? Po pret ca copa dru. Ha me vanes, e marut kongën më zënë. Moza Po. boni tre albume deri tash. Do bëni dhe i këngë tjetër me atë akordin që mos shkoj dëm? Se kanë bë dy këngë me i akord. Jo, njërin Qa e kemi jeni ju përdor. t'jugut, ca kursimtari jeni. Ekonomiqar. Njërin e kemi përdor dy herë, vetëm një. Qërbohet kështu mërë ja. Ah, ah, ah. Të pëlqen vendi aty. Tre E kam, e kam këngë rezervu për ty. Po këtu që e ka fu, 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 Përshëndetje, përshëndetje. Ma... Ti e bërë këtë? Jo. E ma men me po prap? I që mikrofonin. Pyes? Qa të ushqej? Ka mikrofonin, aga? A ka Kam na? një qejf t'i heq këto të vesh rroba banjet edhe të futem. Po pse mos ta bësh? Sidomos tani që Sara po merr, uj kam një... O Sara, mikrofonin, o Mikrofon, Sara, Lali. o Sana, o Sara. Blerina A e Sara pat carohet, ja kush? jep një. Se po... Sara carohesh ti. Po prish mi kërkojnë mu lekët. E, u freskove tani. Do ishte farsene. Kam heq më keq një jetë më sarë, kaj së bësi gjo, a shef, s'lëviza hiq, kisha atë mikrofonin. E qa më kanë lagë bue, më kanë djegë, më kanë... Më kanë mjek. Qa, janë më lume, më. Qa po bën ai djalë? Ka pëlciti vrap këtu. Këtu është me dalë vetëm me atlete dhe me robe banjo me vrapo. Ah, Lete. Atletet robe banjo. Unë nuk do ta bëj kurrë. Për të vrapuar I ndjek tash. kush to që vrapojnë kështu apo? Si është për qevi? I ndjek kush? Kam iden se atyre si mua na ka aftu, ka lajmëruar Agai që kemi atë sfidën sot. Po se si qikë si shumë babë me vrapu? Qa, po kështu është. Do e qik sunscreen? Ti e lyme, që do bësh? Po mirë më se edhe më thire këtu me blak më thire. Unë po të freskoj. Po prit prat në rënë femi herë, pas të të fresko. Se si Mirë. ka nërë fala. Do pres edhe pak. Prit edhe pak. Si kisha marrë kur në konsiderat bustet pa rripa. Do ti që më pëlqeka? Pa bluz nga poshtë? Kam rripat e veta. Jo, mua më pëlqen gjithmonë pa ripa. Shumë bukur, po nuk e kam formën pa ripa unë. Po pra, nuk e kisha vënë në konsiderat pra, se e pas kam. Tani një margarita, një mimoza, ë? Mimozën e ke? Po, po, ta piç në kup. E diti atë që i ka thonë, i ka nënë me vërtet, tha, ma bëj margarita, tha, morën gjithë. Kështu, Ati sollë picën. je picën me kryp onash. Me kryp i tha onash. Qa thu më? Ke ajo cepi picës, mush më kryp zbardh. Sa e mirë duhet jetë ashtu. Po ta bëjmë një, Ta po të bëjmë ka ngel merak. S'kena krip. S'kemi as brumë pice, po. Ajo bëhet. Çdo gjë bëhet, mësar. Po ti nuk mund morësh dot provokim prej meje thjesht me i të lag me ujë. E di jo pse e bëti këtë. Të nxjerr nga vetja. Nxjerr nga vetja. Të më fusësh tek ai tjetri. Te visi tjetër. S'ka ven atje, është. Është full. Është full. O zot, kush ta qerasi me këtë zhurmën e omël korse Tenin të falenderojmë. Kë? Tenin. Edhe pse, po bën diçka që unë e bëra një herë. Po, pikërisht si për rrugëve ku i ke ra ti po kalon? Po, po. Sa mirë. Pas a bo për kuj pra? Do situatë, do situatë. As ti s'po bjerë në kurta? Ja, ja, unë po laj këmbët. Në po mjeshtra të gjithë. Duhet prime ditë për ditë. Nuk ka pjurë. Dy herë një javë s'po funksionon. Dy herë një javë, vllai. Dy herë një javë, ha, s'duk. Duhet dhe ne prime para dite, me i ka pa menje, kupton? Sot e kemi para dite, op! O? Unë besoj se prime di kur duhet pa lajmërim. Po pra, si provim. Vjen Arbana, nxirrni nga i dy fleç, keni provim. Na ka pa pregatit. Se kështu rregullohemi, duke u rregullu me noni, u çamit. A kupton, jo, jo, kështu. Them ashtu. Ashtu kështu. Pa vesh, pa kref, njëri tu la dhomët. Aty po, që dihet në stres, se si duket. Prioriteti ai është, si dukemi. Ka qenë i libër, si sillemi, që zakon e ndjekim. A, Ka që kishe më? Jo. Prap. Po që kam hongër? Kush ka eksperiencë të pureja patatës? Sa kemi shumë vegla ne që shtyp patatet për pure? Si, si? Ja. Dhe ajo vegla që është kështu si e rrumbullakët me vrima që shtyp patatet kështu për pure. Ti e mbushke pishinën nga çezma? Mas, pas, mas, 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 mas. Se s'jam ashtu ala. Je? Se i kam, këto i kam break për prime. Mos mi prish. Do shkoj të is në i lule tjetër. Po it një lule tjetër. Shko kapla gjishë është duke, ej, ej! Unë i ujtur jam. Sa po më zinte gjumi. Ne ta bëni. Ja, tani kam ide se të janë dukur çizmet. Po. Aga? Ku do shkojmë? Ku do shkojmë me bë dëm kjo? Po them që Sara po e kërkon. Sara po e do me domosdoshmëri. Po veç i vaj këmbë me. Ah, prandaj është ashtu ujë të këmbët. Mirë ishte edhe kjo, bukur ishte, pëlqeu. Pra, mbarove me fshesë se fillove me ujitje, në? Fakt ishte mirë se Qa u bë, po ujit fermerët? Po, po. Shumë mirë. Pëlqy shumë. Hajtë se thajnë. Ama ma mos ja fut kot tani, pa hajde mos më la këto çizme. Po, ti sa të tha, e. Po jo pra, jo çizmet brenda, shaka koti. Okej. Ta tani të me këmbë qullën, futja kot. Ama se se ke të lagur, Po, tha. e. si se kam të lagur? Do e të të lagja Nuk më pulpën. pëlqen këto shakat. Okej. Bëj me dikë tjetër. Do gjej këtë ujë tjetër. Kam akoma ujë. Hë? S'ka që do ta ruaj këtu, do ta ruaj. Do gjej një moment më të përshtatshëm. Asnjëri. Kujt i thua? Gresa. Nga orët e njësh përfytyrimi. Erdh frymëzimi. Iku njerëzimi. Vanessa, Kujdes mi mikrofonin. Vanessa, e rregullove? Si e kishe strofkullën e parë? Jo, se me qerpikët e kishe mbyllur mikrofonin. Nga orët e njësh përfytyrimi? Iku njerëzimi, pra. Kjo tha iku njerëzimi. Nga orët e njësh përfytyrimi. Ha Vizi, si, si ta bëjmë? Ajo që po presim është furnizim. Ndryshoi ndikimi. Kërkuam peshk nga çimi. Fytyrimi. S'di si ta mendoj. Nga orët e njësh përfytyrimi, nisi frymëzimi. A me ndiku? Bo, bo, qatë bodybuilding që e ke ti, po kthej kurrizin. Ku do kthehesh vetëm bodybuilding? Eh, thuaj. Më duket vetja si shkrepse. Jo, madje po thoja si më ka harruar. Si Sidomos me këto çizme. Me këto çizme, e di si bën punët, si një E flutur. kam lënë, e kam lënë me Again që kur të dëgjoj për dikë që thotë rregullo mikrofonin, do thotë që e kam lënë pa punë. Mirë pas ke shenjën. Çfarë dëshironi? Zemra vogël, çfarë pune do bësh ti sa? Çfarë të duash ti? ti? bësh ti? Më mban dot mua në krah nga këtu deri këtu. Ose ta ndjekësh me vrap Indrin që Po vrapon. kor bare, Jo, nu me me korra. Si the? Pse po kor bare, Inteli? Po si kur unë të rrinë në distancë. Po ja dhash unë Dhe si kjo të detyrat krijoj krahun një andej. Po e kam bërë. circumstance, E cila të ndërtoj Po një vra që niveli ke kor. instancë. Nivel, Instancë. Me një shdyshe ka kor. nivel Një instancë. ekstrem. Me bet tresh. Nivel eksperti. Atëherë, Vanessa. Atë beauty roomin ta e ke zënë me dorë ndonjëherë? Jo. Po lërë se ta rregulloj se cilat vetën sot, se kemi ato që do vitë ta bëjnë bukra. O Indri, Po mos e rregullo sot, se sot do vinë ato do ta bëjnë rrëmuj. Ah, okay. Atëherë do ta rregullosh mas prime-it. Okej. Pra E bën para dot? se të flesh Po. gjumë. E bëj. Që mos të jetë rrëmuj nesër në mëngjes për juve. Po. Mirë. Të beauty roomit. SPF ke hedh, he, ke, ke. Po. Ke hedh. Po ulu, ulu. Jo, po vi pak vërdall të thahem, se më rrodhi ajo tenda. Freskove pak. Vrej edhe një gjë për sipër kësaj se plas kjo nga dielli, çak paku. E? Kush ishte këtu? Blerina, mund të ulesh. Blerina. Jo, jo, po desha me di dikujt është çakmaku, që ka i Blerinës. Atë situatën e peshqeve, e, kër, kërkove kullojse makaronësh? Kullojse dhe kullejs. gërshër. Gërshër. E kërkove? I kërkova. Edhe më kanë porosit dhe për nap, Po. për qumështin. Po ma thanë më mrapa. Kur të shkoj tash, do kërkoj dhe nap. Qa do veshësh sot? Se di, varet që ka sjell gruaja. Është akoma kështu në në këllëf, se kam hap, se di. E li vetë surprizë. E kuptoj. Tani ora do të jetë ja 11? Um, Një. Jo, jo. no, no. Po, do të duhet ditë diku në mes që të shkoj 12, mes Po. dita. Sa herë që kemi zgju? Shumë herë kemi zgju. Edhe pse unë jam zgjuar vonë. Shumë herë, unë dhe Blerina, do nuk e di. Ka shumë mundësi, nuk e di kur zbardh me këtë orën e re. 5 besoj. Ka mundësi. 6 po themi. Edhe mua kështu më bën, se unë kam kalu i 2-3 orësh përpara se të binte gongu. Jo, unë jam zgjuar më vonë dhe prapë më duket herë që është 11. Se bëra këtë korrjen e barit, ndryshova baterit, jo, i ka të dhoma grimit. Qose gongu bjen 8, 9, 10, 11, Pra, pra, 3 orë. po qa? Pse 2 orë më janë dashur mua për t'i bërë gjithë to? Po, dalin e mjaftojnë, pse? Më duk Duken pak apo shumë? Më duk pak pra. Mendoj sikur ishte më shumë kohë. Mirë, Iliri na ka nderu këtë javë. E? Ka bërë punë fantastike. Ka ndenjë goxha aty. Ju. prish puna me këto ushqimin e ekspozitorëve që, që kanë shpërthy. Po Jonida thot mos e kanë mos e ka bërë qeni. Jo, për mua e ka bë poni, po Edhe unë thash poni. Por ponin Iliri bën be rrufe që e ka lidh, nuk e ka lënë zgjidh. Unë kur ika nga Iliri për te shtëpia në darkë, m'u duk sikur poni ishte i lëshuar. Dje në darkë. Po. Unë e kam pas sot mëngjes të lëshuar, të zgjidhur. Dhe ai ka ngrënë aq shumë sot sa që ka gjithë ditën që rri shtrirë. Dhe unë thash poni, mbase e ka ngrënë poni. Po, por pyetja është kush e zgjidhi ponin? Mbase s'është lidhur. Dhe bën be rrufe që njëri nga Po pse do e ketë zgjidhur? Shokët apo shoqet tona Se gjithsesi... Ndoshta duke kërku për cigare, ka zgjidh pa dashje ponin. Po jo, po gjithsesi ka edhe njerëz që e lidhin ponin. Sido që të jetë, nuk ka bova kino jerë që poni Ta e ushqim. Të, të jetë të zgjidhur dhe të shkojë të fusi turinjtë atje. Ka grisë gjithë thasën. Po pra i pash, i pash se ndrova bateritë. I ndrove bateritë ponit? Ilirit. A Ilirit. Poni s'kishte bateri sot. Nuk i bën mirë, jo, ka hongër shumë. Vetëm rri shtrirë. Se ka nevojë me e tret. Si ne? Poni dhe gomari duhet hajnë pak, nga i grusht. Po pra, po mendoj që edhe sikur mos ta ketë prishur ai, ka ngrënë ushqimin. S'e di. Fiksim u bë që s'kontrolluam ke ajo kulla e barit për cigare. Ajo ka qenë e mbyllur një javë të tërë. Nëse. S'po thahem, unë ndoshta po t'ulem atje tek Cosmos Tours, mund të thahem. Vanessa, Nessa. Ti duhet të mësohesh të rrish kështu, se në bodrum kështu do rrish. E di, po, po më duket pak herët. A thu, ka ardhë momenti me bo banjo dielli? Po, po. Kam frikë se digjem sot për prime-in. Lyu me SPF. Jo, kos ka për të pasur që zotit, se po ze kos visi, po sido që Me SPF, me SPF. Me SPF. Sara ma prit dëshirë. Se ka tre aviona. Do bësh ti? Ça të bëjmë? Dëshirë. Pse? Se ka tre aviona. Pse kur ka tre aviona bëhet dëshirë? Dëshirë. Wow. Ç'është kjo? Wow, në skuqa. Direkt. Erdhi momenti t'i heq. Topi! Topi! He, maj. Po, maj, më fal. Po djersis, nuk kam, nuk kam njerë Sa e nisëm lojë? Si ka kanë? Luaj. Çamur. Topi! Po kështu, kështu, kështu po më ti ke pasi tutme, pasi përqafume. Po më vjen era, era fermë, po hajde. Hajde puthi këtu. Oh. Mos! E pra. Ku a topi? I ka quta gaj? Me gjiron njoftimin, topi të gaj. Po është Erdhi momenti, e? Për? Pse si futet një kështu bab brenda te uji? Ç'është? Të futesh te, futesh te uji. Pse? Të freskohesh. S'ka ma aq vapë. Ë? S'kam as rrobat e banjës, s'është aq vapë. Po fut këmbët paktën. E di çfarë ndjesie ishte, të rrije një 10 minuta. Unë akoma e kam të freskëta, kështu që do t'i thosha që të rri gjithë jetën aty ke ty. Ja bëjsha pe blena një shpi, thashë po jetojna kejt bashkë pe zgjedhim problem. Shumë e bukur është kjo ide. Kurse babi im kishte të kundërtën, i thoshte mamit, ja bëj pak jetën të vështirë se do na ngelin këtu.